Kryetari Partisë Socialiste Edi Rama ka nisur turin e tij në jug të vendit ku është ndalur në bashkitë e Qarkut Gjirokastër, ku ka ndjekur nga afër jo vetëm procesin e vaksinimit të qytetarëve, por duke ndërmarrë një herë zgjedhje takime me këta të fundit, lidhur mbi zgjedhjet e 25 prillit. Sa banor, ka filluar procesi i vaksinimit masiv si në gjithë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ne shuar i gjithë 7 vjet, kemi përfunduar me bluzat e bardha, gjojmë në qendra shëndetësore. E përqendruar shuar, kemi ndryllur arsimitarët, jemi në proces me policët. Si e vjen? E bërë? Ja. Me shëndet. Faleminderit. Faleminderit. Dojmë që i kantjeri ka rreth 3 javë që është hapur. Ka kryuar një frymë të re në fakt, sepse ndërkohë që Përmeti e përjetoi pjesën e parë të zhvillimit të lindjes urbane dhe le themi ka parë hajrin, ka parë rritjen e turizmit, ka parë Lidhjen e vlerës pronës, po janë ajo që po ndodh dhe që është për mua shenja më pozitive, është që ndonëse nuk ka shumë hotele që po ndërtohen shpejt, se përmetarët i bëjnë gjërat avash por mirë, shtëpitë të vjetra ose edhe apartamente, qoftë edhe pallatet të kohës para 90-s, po transformohen pak nga pak jo në dhoma hoteliere në ofertë akomodimi. Si kjo familje, si këta njerëz që nga emigracioni kursimet e tyre po investojnë këtu për këtë godin fantastike që do kthehet në një hotel bujtin dhe do t'u japi të ardhura më shumë se sa të ardhura që fitojnë atje me punë për të tjerë. Të gjithë emigrantët do t'i kthejnë syt nga shtëpitë e të gjyshërve dhe të investojnë kursimet e tyre për të bërë infrastruktura mikpritje, për të bërë agroturizëm 100% e garantuar që do të kenë më shumë fitime se sa duke qenë punësuar në emigracion ku mund të vazhdojnë të rinë dhe për një kohë, por do t'ja shikojnë hajrin tokës tyre, vendlindjes tyre edhe rrënjëve tyre, nuk diskutohet. Sa i takon humbjes së gjyqit përballë investitorit Begeti nga Tepelena, Rama është shprehur se tani shqiptarët do paguajnë nga xhepi një gjob 110 milion. Unë nuk mund t'i them si e qysh, unë mund t'i them vetëm kaq. Që ai Marifetçiu bashkë me Ilirin dhe Saliun do marrin atë që nuk thuhet. Do marrin atë që nuk hahet. Që mbetet, po nuk hahet. Kryetari i Partisë Socialiste ka vejuar takimet e tij, shoqëruar edhe nga kandidatët për deputetë Qarkut e Gjirokastrës edhe në bashkinë Dropull. Kultura dhe arti dhe trashëgimia kulturore mbeten, mund të mbeten në arrest. Por ne nuk i lam në arrest këto xhevahire, për kundrazi bëm çmos dhe vazhdojmë bëm çmos që t'i shpëtojmë, t'ju kthejmë shkëlqimin e humbur dhe t'i vëmë në dispozicion të popullit, jo thjesht si një inventar i të shkuarës, por edhe si instrumenta zhvillimi ekonomik, pasi sot kjo kish është një arsye për të ardhur këtu. Dhe si kjo kish ka plot tjera rreth rrodhë në këtë qark, si dhe në gjithë Shqipërinë, dhe kështu ka plot arsye për të vizituar Gjirokastrën, për të vizituar Përmetin, për të vizituar të gjitha pjesët e këtij qarku, duke
dhënë kështu mundësi të reja për njerëzit këtu që të ofrojnë mikpritje, të ngrenë infrastrukturat mikpritjes, të ngrenë bujtina, të fitojnë të ardhura, çdo vit e më të konsiderueshme fal pikërisht krijimit të këtij mjedisi mikpritës. Një mjedis mikpritës që natyrisht nuk ka vetëm trashëgiminë kulturore, po infrastrukturën, patjetër edhe shërbimet esenciale. Natyrisht që nuk mund të them që s'kan të drejt ata që thonë akoma, flitet për ujin në shekullin e 21, në vitin 2021, në mes të Europës e tjere tjere. Por ja që kjo shprehje legjitime duhet shërbej për të kuptuar dhe për të kujtuar se kush na qeverisi për dekadat tëra,